Sa i madh, drame. Krusë Shumë drame, mos ja dajës tim. Drane. Drane është don lokë, hela. Po, drane, a kompli... Drane, ne themi o... E di, po nuk më Për kështu. shkon mua, se unë nuk kam lidhje me zonat lartë. Po, o, geti, ja se doja themi sa të vi tani. Ja kam thënë, pra s'ka lidhje me mua. Po ç'lidhje kemi S'ka lidhje me thonë, mua s'kam lidhje me fare. zonat lartë. S'ka se dojnë. Kam lidhje fare me zonat lartë. Zero. Pse, a Po nuk vjen asnjë nga s'përmenet ato ma. Se zonave? më se ngrohë, se në Ne- orë është i gjertë. Jo, s'ka të... Në fakt është një emër që s'përdoret ma si emër. O Mateo, Është emër i vjetër, o Mateo, o, a më Artan. gjoj çik lutem. A më sinqerisht. A, po fola burri O, Artani, ai dëgjove Po shti kokë Stelinën tash për ti drane. bicepsin. Drane është një emër i vjetër, nuk përdoret ma. Si Jam emër. në, nuk Është jam- emër i bukur, po I kam s'përdoret sensorët ma. gjysmë off sot. Përdor. Jo, por po që nuk përdoret më, brezi i ri, me çfarë kam vënë re unë, e përdorin si ofendim. Jo! Ajo është Do me drane. thënë të gjithë ato që janë Deza. halla kësaj. Është drane fare. Është drane fare. E përdorin si Po ku e ofendim. di ti që e përdorin E atë? përdorin. Po ti the që unë Se kam s'kam pas fare lidhje me atë lloj zone. Kam pas lidhje me atë zonë, nuk kam lidhje që të më Hajde, quajnë apo mua më të dorë, tillë. për Pra shembull. nëse ju e shpjegoni si Hajde. Do më dëgjosh pak Se- lutem? Kam dorën e zanë. Se nis direkt. Duhet mbaroj unë që vazhdosh ti. Ama, Qose ju e shpjegoni në kontekstin që përdoret në të mirë, duke personifikuar Se jo, ma? vajzat e zonave malcore, të them, mua nuk më lidh fare, sepse unë jam vajzë e Shqipërisë së Mesme, kam lindur në Durrës, ja kam thënë që atë ditë, kam lindur në Durrës dhe nuk më personifikon fare kjo gjëja. Nga ana tjetër, merret në kontekst të keq, brezi i ri e përdor për të ofenduar. Je drane në kontekstin që je mentalitet nuk jam as i thjesht sa. Pra do me thonë halla kësaj është mentalitet që po të një tash. More s'ka lidhje. Po, e diçka tjetër, e pyeta, je raciste? Po, tha, jam raciste. Kjo. Po jam, për ty po, për ty po, për ty po. Je raciste, ja. Për ty A po. di se thot raciste apo jo? E di, e di, Ja. e Po di. pa thy si kontekst. Po pra Ja. e di. Rregull brike. Ja. Po s'ka gjë, unë kam plot. Se që jemi ish. Ke plot, ti s'ke fare, po po, hajde, varja. Ai s'ka ka pas. Vjen ai, do me thënë, të vi ai, nga ande nga vjen dhe të më thotë mua drane, nuk e di do me thënë. Grishet tonë, ikshin tonë. Zot Runa, pa dash mua ofendu njeri nga janë, po, jo ai të paktën. Që tha se du, tha këtë, tha, tha si mund të Ai refuzohet mua. një djalë që punon ti që e ka nëndër çdo lloj. Me Pastaj mbani e për ktheu. shembull. Nanë e Ruse motër. saj thash unë e pyeta atë. Kjo shishe është e pronarit thash unë, apo tha jo tha nga pronari tha. Si e refuzon ti shishën pronarit që është mirë, se pronari mirë është për momentin. O pa që këtë vesh çorapet. Po jo më do të këtë vesh çorapet se jam pa çorape. Jam pa çorapa. O, zarfizi. Zarf sterilizi. Zarf Kemi dy zarfa të zi. Dy janë për zotin. Dy zarfa të zi keni. Jo, ma jo. Dy zarfa të zi. Ja zarfat e zi sa po erdhën. Dhe askush nuk reagon. Aj, aj, aj. Përshëndetje miq të dashur, sot kemi parashikuar dy zarfa të zi dhe si që e parashikova unë në mëngjes, Baba Roga. zarfi për Rogertin dhe zarfi për Kejsin janë këtu. Baba Roga. Ju bafshin mirë. Brikena, kujdes mikrofonin. Baba Roga! Oh, kanar!